shkallëzëna și konkra me barë, nga frokqupi. Ka plasur keq, njëri i thoret vrasës, tjetri i sfurqet, i treti gazin e sniper dhe brava, akuza pa fund dhe të egra fort. Këta në PD sapo kanë zbuluar njëri tjetrin. Ne nuk mund të themi se nuk po thonë të vërteta, por po mendojmë se njohin kaq mirë njëri tjetrin. Dinë mes dit, bashkë në të pasmen e piramidës saktuar për diktatorin komunist, plasi lufte e njërës rini të PD-s kundër rinis tjetër, po e PD-s. U kapën për flokush gratë e njërës PD me gratë e PD-s tjetër. Të rind, u tha se nëziteshin nga disa plisht të marë në PD, ndërsa gratë nga disa gra po të lojë të vetë, por me botox në fityrë. Nuk ka rëndësi se kush, sepse se cili shikon djallin tek njeriu dhe tjetri njeriu tek djalli. Por pse po ndodh kështu? Njeriu shikon atë që do, ka shkruar Sartre, dhe asgjëson gjën që nuk do. E para, presidenti i Republikës e shikon të gjithë botën si maskaresh. Nëse ka ndonjë palu ambasadë që ka zgjedhur ndonjë palu politikan për t'i dhënë mesazh Ilirmetës, ju them që Ilirmetën këtu do ta kenë. Do të armisohen me popullin tim, tha dje presidenti. Kishte shkuar tek varri Skënderbeu dhe i lëshonte zë Amerikës. Më parë, kishte thënë se amerikanët i kap për veshi. Pastaj kishte kërcënuar me raketat ruse. Shqiptarët i ndau në ata të 2 prillit dhe të tjerët. Ku i shikon këto pamje presidenti i Republikës? Te të kthyer vallë 500 vjet pas në kohë? Atëherë ku ta gjente Amerikën? Ta shikoj popullin tim në këmbët e veta? Edhe kjo s'ka sens. Presidenti te të tjerët shikon shtatzënin e tij. Ai e di se bota qytetruar dhe qytetaria shqiptare e kanë bërë dalje, siç bëhen dalje në magazina mallrat e skaduara. Presidenti, armik i Skënderbeut, Erdogan, as u kujtua se ky vend kishte edhe president Meta. Më parë zyrtarët e lartë të Shteteve të Bashkuara se mbanin mend, ishte akoma apo jo. Edhe zyrtarët e Evropës po kështu. Në pak ditë, presidentin e pret shkarkimi dhe pastaj marrëzia rrugëve. Një popull i madh, populli im, do të mbrojë presidentin dhe do të bëhet armik i Amerikës. Këtë shikon Ilir Meta, sepse me tharmin e kësaj marrëzie kanë mbetur me barr. Shtatzëna si veten i shikon të gjithë që kalojnë. Pre më shumë se 9 muajsh kishte shkelur mbi 20 nene të kushtetutës, kishte nxitur konfliktin në vend, kishte mohuar zgjedhjen e pushtetit lokal, kishte goditur marrëdhëniet e Republikës me Shtetet e Bashkuara. Prej më shumë se 9 muajsh. Tani ka ardhur koha. E dyta, presidenti tjetër, Berisha, do të kishte shkruar një tabelë dhe ta kishte vënë në 3 kopje. Njërën në hyrje të shtëpisë, të dytën në ballë të oxhakut dhe të tretën në derën e ambienteve sensitive. Kjo letër do shkruante: "Ndal, mos e thuaj fjalën korrupsion." Dhe po të ishte burr, do t'i bindeshin grua, fëmijë, nipër e mbesa dhe dhënture nuse. Mirë po, kjo është e pamundur sipas Jean-Paul Sartre-it. Gjatë gjithë periudhës së shtatzënisë, Berisha do të shikojë të gjithë sikur janë me barr me dramat e tij. Hera më e fundit, ai akuzoi gruan e Lulbashës sikur ka një barr diku në Kipro dhe kjo është Lojra Fati. Ju lëshua Luli dhe mbrojti gjendjen e gruas së vet. Po pse ju lëshua kaq shumë për gruan? Kjo është një punë tjetër, siç thon këta moderatorët televiziv, se e kemi më poshtë. Por pyetja tani është pse Berisha u bë dëmi përballë toreadorit femër? Pra përgjigja dihet nga poeti dhe filozofi i madh i ekzistencializmit të Francës. Në çdo akuzë që bën Sali Berisha, nxjerr nga goja atë çfarë është vet. Thot i korruptuar kur vet është në krye të tabelës botërore si i korruptuar. Thot peng i pengut. Berisha është i shpallur dhe i vetë shpallur peng i parave të skemave piramidale, peng i politbyros komuniste, peng i celuleve terroriste islamike, peng i vrasjes së njërit pse ai dinte si u vra tjetri, peng i krimeve në bulevard dhe në qytet. Berisha e di si vriten kundërshtarët në protest, prandaj akuzon Bashën për asgjësim te Selia. Rreth vetes mban njerëzit e llojit të vet, ata më të korruptuarit, ministra, shefa e drejtorë që i kanë ngarkuar me barë vite të shkuara. Me këta ndihet më mirë, jo veç pse i ruajnë sekretin njëri tjetrit, por edhe se si gratë shtatzëna bisedojnë në sokak. Sali Berisha e ka provuar të gjitha veset dhe të këqijat që mund të ketë një njeri në politikë. Prandaj, edhe është i lirë t'u shpift të tjerëte. E treta, pse ju lëshua Luli për të mbrojtur gruan e vet? Po thoni më parë, gënjeshtar ordiner, sillet nëpër Shqipëri duke thënë gënjeshtra. E quajti dje Berishën. Asnjëherë më parë kur bosi i tij ka sulmuar popullin, Basha nuk ka reaguar, sepse populli është jashtë llojit. Basha është njeriu më në shtratin e Berishës. Ai di gjithçka ka ndodhur brenda asaj zyre, asaj familje dhe ti kurmi. Basha di si u vran 4 dëshmorët në bulevard, di si u ngrit biznesi familjar në qytet, di si u mblodhën fakte kundër UÇK-s në Kosovë, di ç'a u bë me fondet e rrugës së kombit. A do të dëshmoj Lulzim Basha për veprat penale? Kjo është prova. Ose do të ndodhë që para pasqyrës së shtatzënisë të shikoj përjetësisht Berishën dhe Metën.